I gjithë përshkallzimi masave të ndërmara nga qeveria në luftën kundër për apisë o koronavirusit janë në përputhe me odizimet e organizatus botërore të shëndecis. Në intervjistën e dhëmë për Vision Plus për mes Skype për të shmangur kotak fizik, Raul Gonzales të këthoj se gjdo ma sa do drastike të cilësojt nga qytetarët është në mbrojtjë të tyre nga infektimi me koronavirus. Gjdo vendimi qeveris është si pas rekomandimeve të obëshës. E dim që është e pa mundur të ndalosh virusin, por ne dim si për hapet, pranda i masë është e domosdoshme. doshme. Imi në kontakt të vazhdueshëm me Ministrinë e Shëndetsis dhe e Qeverin për gjdo vendimarje, që nga identifikimi i pacientit zero. Infektimi deri më tani 23 personave në arkun e 4 ditëve, përfejsu i si organizatës botrurit të shëndecis në Tiran e cilëson të ullat. Deri më tani për hapja e virusit është e ullat dhe kjo është një lajmi mirë. Duhet të jemi shumë vigilent dhe të ndjekim të gjitha këshilla, si në këtë ras që po komunikojmë virtualisht. Duke mërësuar se shdo vend në me Italinë dhe veçanërish Shqipëria, rezikon një numër të matë të infektuarve. Respektimi i këshillave, thotë Gonzales, nuk duhet të injërohen për asë një arsye. Të gjitha vëndet që janë në kufi me Italin janë të rezikuara, veçra rishë Shqipëria, lidhjet e së cilës janë të shumëta. Prandaj qeveria ka ndërmarë këto masa për duhe mos pasur të njëtën situatë si në Itali. Një apel e ka për ata qytetarë që nuk janë mbarë të sër virusit, por që mbajnë maska e gjatë për ditë shmërisë të tyre. One, Shohë në rrugë shumë njërës që mbajnë maska. Në fakt janë të pa nevojshme. Ato duhet i mbajnë bluzat e bardha, si në përshëndrat spitalore dhe në pikat kufitare kur hyjnë e dalin njërës. Mbajtja e tyre në rrugë i shkakton të tjerve panik dhe pasiguri. Njerëzit, duke kujtuar se janë të mbrojtur nga rrugët e frimarjes, harën këshillat e tjera të higjenës personale është një dëm i madh që po bëhet. Nëse doni të mbroni veten dhe të jepni shembullin tuaj në mosparapinë e koronavirusit, përfaqësuesi i OBShs këmbungul në larjen e duarve, reduktimin e daljeve, udhëtimeve dhe vendeve me shumë njerëz. Nëse njerëzit do të respektojnë këshillat, situata nuk do të precipitojë. Në të kundërt virusi do të shpërndahet dhe ky do të jetë një problem i madh.